nuk është më kuk si mrekullive. Pas 90 minutave të luajtura në turin e dytë me Mladost Podgoricën, nën kampionët e Shqipërisë janë me një këmbë jashtë Europa League. Disfata 1-0 e posuar në Qemal Stafa me golin e malazezve të shënuar nga Lakic e komplikon situatën e skuadrës veriore. Një paraqitje larg pritshmërive ku lojtarët ngjasonin si hija e heronjve që bindën përballë Torpedo Zhodinos. Nuk ishte ndeshja më e mirë dhe në pjesën e parë nuk krijuam asgjë. Unë bja erdhi pavarësisht se sulmuam gjatë gjithë ndeshjes. Do të luftojmë deri në fund për të synuar një rezultat si ky që morën kundërshtarët tanë. Fitoria në Podgoricë nuk është e pamundur. Me gjithë optimizmin që provon të përcjell drejtuesi i Stolit, misioni pas një jave në tokën malazeze duket shumë i vështirë. Por ndoshta mbeten edhe 90 minuta shpresë, kuksi një rivalët e mundshëm të turit të tretë në Europa League. Goglat në Njom vendosën që fituesi i çiftit Kuksi Mladost të përballet me fituesin e çiftit Legia Varshav nga Polonia dhe Botosani nga Rumania. Sfida e parë ndërmjet tyre ka përfunduar me suksesin minimal 1-0 të Legias. Shorti mund të kishte qenë edhe më prestigjioz, pasi në grupin 3 kundërshtar të mundshëm ishin skuadra me famë si Rubin Kazan nga Rusia, italianët e Sampdorias, anglezët e Southamptonit, fituesia e çiftit Reinders Elfsborg apo ukrainasit e Zorjas.